Atë që mbillni dy dylim tokë. Cile është sasia që përfiton nga këto dy dylim dhe ju sasin arini që ta shisni i njërsh apo e shisni në sasit të vogla të individ të ndryshëm? Po, atër, dy dylim tokë mesatarisht, sepse është një periudhë me cikle 4 vjeçare, fillojnë nga më pak duke dhe në prodhim nga viti i parë, duke shtuar vitin e dytë, vitin e tretë, dhe jep më pak në vitin e fundit. Mesatarisht jep tek gjysmë kile për dylim. Pra, dy dylim tokë ne arrim që të marrim diku tek 1 kg në vit. Dhe mënyra si tregtohet është gjithmonë me këto vazot e vogla 1 gramshe, pak nga pak, gjatë vitit, kush 2, kush 3, kush 5, kush 1 dhe në këtë mënyrë arrim që ta shpërndajmë. Pra, nuk është se kemi në Shqipëri blerës që mund të blenë sasi të mëlla, sepse pak më parë në bisedë që po diskutonim të dy, po ollëm tezën për një eksport jashtë shtetit, ndërsa më thej që të çojmë jashtë shtetit duhet të kemi sasi të mëlla, siç ka qenë edhe rasti që të kanë kërkuar më shumë se 100 kg në vit. Po, për momentin në Shqipëri me sa di unë nuk ka kërkesa ose grumbullus të shafranit. Grumbullus të mëdhenjë të shafranit. Jashtë në ka ndodhur, do me thenë, kur jemi interesuar për të prodhuar sasi më të mëdha, kemi kontaktuar, faktikisht ishte një menaxher shqiptar i një rjedhi supermarketesh, dhe momentin që kontaktojmë me të për të kryuar një bashkëpunimi, kërkesa ishte jashtëzakonshme, sepse a i në tha që me sasin që prodhoni juve, ne po ta shpërndajmë supermarketet tona, a i kënë brenda ditës. Ne duam të nga garantoni minimumi 100 kg në vit. Pra, në qëse do lidhim të kontrat. Dhe ishte një... Po ti sa prodhon? Sasia, është një sasia jashtë zakonshme, dhe me them për mënyrën e parcelave tona, se ishte vështirë dhe për gjetu parcela, plus dhe kostua e bimve, për ta mbjellë është godxha e lartë. Sa prodhon edhe sa është kostoja atyre farave që i shohim edhe aty në si për tavolinës? Sa prodhon në vit sasi të shafranit edhe sa është kostoja e farave që mbillim? Po, atyre në vit po, prodhohet gjysmë kile për dylim. Dhe kostoja e mbjellis një dylimi, është shkon diku tek 5.000 euro, por flasim për një bim shumë vjeçare. Pra është një investim që bëhet njërë, sepse shtimi i parcelave mund të vijë dhe gradualisht, sepse këto bimet që ne shohim këtu, pasi i mbjellë njërë, këto çdo vit, këto riprodhohen dhe shumohen. Pra, në që se mbjellim një bim këtë vit, vitin tjetër do kemi 3 ose 4. Qartë. Dhe kjo t'jep mundësin e gjithmon të shtimit të parcelave.